7800, flesha të fundit këtu në televizionin 21 dhe më pas do të vazhdojmë me titujt kryesor të magazinës informative 21 Live News. Kjo është vetëm diçka e bukur të cilën e kemi përgatitur për juve me shtemi më të dashur. Qëndroni me neve, kthehemi vetëm pas pak me lidhjen direkte me Rinën me pas se ku është Rina. Dhe tani do të lidhemi me Rina live. Rina, apo më dëgjon? Gente, përshëndetje. Ti ku je Rina kështu? A gjen dot se ku jam? Jo. Po shiko Gente se çfarë kam veshur. Ama nuk po të çot se nuk kam kuadër të gjan. E tash po të ç. Tash po të ç. Po she edhe këput, a këputët nuk janë këput. E ke shumë bluzën e bukur. Falënderit shumë, ta fokusojmë edhe me kamerë, këtu shenjën. E tash po shihet shumë mirë. Klubi futbolistik Milano, i Kumanovës. Klubi futbolistik Milano, pra gjendem në Kumanov në vendlindjen ti me Gente. Okej, okay, jenë në vendlindjen të anda, ma qka ti me futbolin? Se unë qfar problemi ka këtu që unë të jem pjesë e futbolit për ditën e sotme dhe dëshmon... të si po ushtrojnë të rinjë të futbol këtu në Unë po pres me najtë dëshmu se a din me lujtë futbol të. Gjente, shiko, nuk di shumë mirë të luaj futbol, mirë po me gjithë atë marrë vesh nga futbolit. Shumë po du me ditën. Po, e shiko, janë okay, duke Rina. Ushtruar. Pra, t'japim edhe disa nga pamjet, janë duke mbajtur ushtrime të rinjë për futbol, dhe unë tani do të shkoj që ta intervistoj edhe trenerin e këti klubi. Në fakt ka disa trener, mirë po të shojmë se kënde e kemi për intervist të gatshëm. Rina! Urdhro, Genti. A po vrapon pak? Të vrapoj, o Genti është shumë ftoht. T'lutem! Ha? Ai vrapon pak, qojmë se si vrapon Rina. Është shumë ftoht. Po nxehesh kështu, këto janë zemjet të cilët i bën një futbollist. E vërtet. Nuk dua të shkoj nga Jan sepse janë duke luajtur dhe nuk dua t'i pengoj. Mundesh mi thonë dhe Ametit pak të vrapon, pasi që të diellën jemi në mal me Ametin? Po që të fitoj kondicion. Po tregoj. Po është duke të dëgjuar edhe ty Gente. Po më dëgjon? Letë ma bën me dije me kamerë, diska që po më dëgjon. Amet? E shikon? Ameti ka vetëm një dorëz, mirë po ti nuk mund ta shohësh. E bukur shumë. Rina, kemi edhe trajnerat këtu. Rina, po na zbulon tash çka kemi bë. Tani do t'i marr në intervistë to genti që të më tregojnë se si zhvillojnë ushtrimet gjatë ditës. Kemi ardhur këtu të shohim se si zhvillojnë pra ata ushtrimet, çfarë bëjnë në lidhje me klubin, gjithçka. Okej. Okay. Përshëndetje. Ha? Hëtë ja, vërtetoj Gentit se ditë të luaj. Shikon Gentit? Ajde, Rina! Me kaqë besoj. E bukur ishte kjo. Përshëndetje, zotri Qenan, ne kam këtu edhe trajnerin e këti klubi. Zotri Qenan, Ametin, përshëndetje. Përshëndetje, i përshëndes juve, televizionin e juj, programin e juj shumë të bukur, për rinin shqiptarën për gjithësi. Faleminderit shumë. Si po kaloni fillimisht? A keni ftohtë? Jo, sportistat nuk kanë ftohtë se punojnë. Ata që punojnë nuk kanë ftohtë. Ata që rrinë shtëpi apo në ardhmë më tepër. E vërtet. Mirë po, unë kam ftohtë ndoshta pse nuk jam nxehur ende. Mirë po, sidoqoftë. Do na tregosh në lidhje me historikun, shkurtimisht historikun e klubit Milano këtu në Kumanov. Historiku i klubit Milano nuk do të përfshihet për një orë edhe për një ditë, po duhet shumë kohë gjatë, po unë në pika të shkurta të them se klubi futbolistik Milano është rrëdhoi e klubeve më përparshme, bashkimi i parë në 47-ën i formuar, pastaj ka qenë Braco, pastaj ka qenë Karadag Braco, pastaj ka qenë Mërgimi, si mbas sponsorve ka ndrua dhe emrin, më në fund është Milano. Tani ekzistoj me emrin Milano. Klubi ekziston ja 10 vite. Bëjmë gara në Superligën e Maqedonisë me shkollën e futbollit. Ekipi i parë garon në komunë, garat komunale.
Dhe si zhvillohen aktivitetet në këtë klub? Sa herë në javë të ushtroni dhe sa orë? Pa tani është faza pregatitore pranverore. Kemi filluar ja 15 ditë. Fazën e parë jemi në përfundim e si për të fazës e parë pregatitjeve. Sot kemi një servitje tekniko-taktike me loj në dy gola, me pak prekje, me pak lojtar. Pasën e parë të servitjes e bënëm për pregatitje fizike. Tani kemi nda grup moshat në dy pjesë, po luajnë futbol me dy prekje, tri prekje. Si janë ndarë në grup mosha, prej sa deri në sa vjetë që janë ndarë grupe? Në tonë marim pjesë të gjitha grup moshat, nga 6 vite, njërën 18 vite. Pra, a do të thot kjo që regjistrimi mund të bëhet për të gjithë ata, do më thënë të interesuari, që nga mosha 6 vjeqare? Të gjithë ato që duan të marim pjesë në klubin Fudesh Milano, mund të regjistrohen që nga klasa e parë, edhe vazhdojnë njërë 18 jetë. Sa të duan ata natyrisht. Dhe unë do doja të pyes edhe një pyetje tjetër, të cilën e kam shuar sepse nuk dua ta harroj. Sa trajner jeni gjithsej këtu në klubin tuaj? Në shkollën tonë, momentalisht punojmë 4 trajner. Unë, trajneri Gjelal, Erkani dhe Ismet, profesor Ismet. Dhe të gjithë i keni ndarë në grup moshat? Po, i kemi të gjithë grup moshat. Unë e kam edhe ekipin e parë, edhe grup moshën 2001-2002. Gjelali ka 99-2000, Erkani i ka 99, në realitet 98 grupa shumë e madhe, edhe trenerismet i ka ata voglushat atje që janë duke luajtur, janë më të vegjit. Dhe sa vite mereni me këtë profesion? Unë, pa thuaj, 50 vite kam luajtur dhe ja 30 vite jam trener i grup moshave të reja, jam pilestar i shkollës futbolit para 25 viteve në Kumanov edhe nuk e kam lënë asë një ditë. Punojmë me vullnet, që ndihmojmë generatave të reja, që ndihmojmë të rive shqiptarë, për arsye se kemi një rini të mrekullueshme, nuk kanë botë rini më të mirë se shqiptarët, të edukum, të kulturum, këtu pregatitin fizikisht, teknikisht, shoqërohen, socializohen, bëhen më të mençur, më të edukum. Dhe natyrisht është një gjë shumë e mirë, sepse ato krijojnë shoqëri dhe pse të mos kalojnë më mirë këto 2 orë ushtrime apo jo në ditë, se sa të shkojnë në ndonjë vend tjetër apo jo. Po, me siguri, ne kemi primare këtë, të largojmë të rritë tanë dhe fëmijë tanë nga rruga, ku gjdo hapë ka me qka të mirë me punë të këqia, dhe këtu t'i preferojmë të vinë jo vetëm së në futbol, po të angazhojnë të gjithë arsimtarët, ata që duan të punojnë me rinin, që rinin të shpëtojmë. Handball, basketball, ping pong, të gjitha sportet, kemi nevojne, kemi rinin mjaftë, duhet dhe të angazhojmë, sigurisht se duhet të angazhojnë edhe ata biznismen, të angazhojnë shtetit, në bëjë kushte. Dhe për këtë desha edhe unë të të pyes, sa je i kënaqur nga kushtet në të cilat zhvillon një ushtrime? Kushtet momentale i kemi këto shka po i këshifni, nuk kemi kushtet mira, punën e bëjmë entuziazm dhe shumë në mënyrë profesionale, jemi pedagog, jemi trener të licencuar, marim pjesë në garat e Superligës Maqedonisë, i vetëmi klub nga Kumanova Superligë. Kushtet janë katastrofike, por fatmirësisht në ka... Në kanë gjelë nga Milano kjo fusha edhe po e shfrytëzoj maksimalisht për ushtrime tekniko-taktike dhe fizike, se po mos tjetë fusha, ne do të kishim humë të gjithë. Po, sepse natyrisht pasioni dhe vullneti i madhit të rinjve, besoj që egzistojnë, mirë po edhe vullneti juaj që ta bëni këtë punë. Mirë po, sa është e vështirë realisht të jesh një trener? Gjdo punë që e donë dhe punon me entuziazëm nuk është e vështirë. Ne posaçërisht që kemi një përvojë të madhe me gjenerata të shumta, nuk i kemi vështirë, po përkundrazi, kemi një kënaqësi të vërtetë se të punosh me grup moshat e reja edhe të jeni në vetën pak materi.
ja, unë tani i kam bërë 64 vite, edhe punoj edhe luaj me këto si shok i tyre. Cili do të ishte mesazhi juaj për të gjithë të rinjtë të cilët dëshirojnë të merren me këtë sport? Mesazhi im i vetëm është punë dhe vetëm punë, mësim dhe vetëm mësim. Të angazhohen në për klube të ndryshme sportive, se shpëtimi i tyre është këtu, ku do të përgatiten fizikisht, dhe si kanë thënë ato më të mençurit, mendja shëndosh në trup shëndosh. Sigurisht, edhe unë kisha preferuar që nga mosha më e re të angazhohen të gjitha sportet, e posaçërisht në futboll, ku socializohen, njoftohen, e hecim tërë Maqedoninë, marrim pjesë Super League, njoftohen me të gjithë grup moshat e reja nëpër Maqedoni, kanë shok shumë. Edhe kohën më të mirë e kalojnë duke u zhvilluar fizikisht dhe psikisht. Faleminderit shumë. Unë do të vazhdoj intervistën edhe me trenerin tjetër, Xhelalin, të cilin tani për momentin nuk po mund ta gjej. Yeah. Ku është? Rina. A pe ti në Super League cilin vend e kanë dhe cili është qëllimi i tyre për si vjet? Do e pyes këtë trenerin tjetër. Okej. Okay. I cili është duke ardhur. Patjetër. Përshëndetje. Mirëdita dhe mirë se keni ardhur. Faleminderit shumë. Është shumë ftohtë, mirëpritja juaj është natyrisht dhe ngrohtë. Si po kaloni fillimisht? Mirë, kemi fillu që dy javë me pregaditjet. Këtë janë pregaditjet më të forta që fillojnë në një ekip. Ashtë koha është pak se e vështirë, por se kemi qare pa u pregaditë. Koha nuk po në mbanë, por së ku të shpishef, rinia janë këtu, janë të gati, edhe jemi të knaqër me pregaditjet. Edhe pse kushtet i kemi pëshif një vetë, shumë ftohtë është. Është shumë ftohtë, mirë, po gjithë se si e besoj që ata të cilët po luaj nuk e kanë ftohtë nga se kanë kapuar. Ato kanë knatësinë më të madhe që janë të lozë atje. Genti, kolegu e me, kishte një pyetje. Genti, a mund ta përsërisht së është lutem? Pa tjetër, në Super League, cilin vend e kanë dhe me faktikisht me 3 ose 4 grupë mosha ishin? Cilin vend e kanë dhe ku i kanë qëllimet e tyre deri në fund vit? Për cilin vend? Në tabel. Genti pyet se në Super League në cilin vend jeni në tabel dhe cilat janë qëllimet tuaja? Shumë pyetje me vend, ne bëjmë gara në Super League në Maqinës 60 ditë. Edhe jemi në mes të tabelës, për arsye se në këtë ligë dominojnë një katër ekipe që janë shumë të forta, po më në ekonomikisht janë të forta. Si që është Vardari, Shkëndia, Akademia, Pandevit, Rabotnički, janë do ekipa shumë të forta që kanë ma shumë, se ne kanë kushtet shumë atë mire se ne. Në gjithë problemi që ndronë të kushtet. Të kushtet, për ndryshe kemi fmi shumë të fort, kemi ekip që gjdo vite bëjmë në lymë në finalet kupit të Maqinisë. Bile para 2 viteve kemi marrë dhe kupit në Maqinisë, a si vjetë me generatë të 98 jemi në gjysë finalet të kupit të Maqinisë. Do me thonë, jemi në mes të tabelës, për arsye se ju të regova, para me nëni Shkëndia ka shku në pregaditje me fmit 10 ditë që ndohër. Në pregaditje, a ne jemi për shemëll e ndi të i bo pregaditu, por prapë se prapë, ne jemi me do rezultate shumë më mirë se ato. Dhe sa është numri i përgjithshëm i futbolistëve të cilët janë të përfshirë në klub? Ne jemi 4 trenjera që punojnë me kategoria. A sa i përket fëmive, jemi dikun bi 200 fëmi kemi kjetë në klubin Milano. Dhe sa janë në një grupë për afërsisht? Gara në Super League bojnë 4 generata, 2001-shi, atë janë dyku 20 veta, 2000-shi, 99 dhe 98. Me emë janë pionirë të rinjë, pionirët, pasta janë kadetet edhe juniorët. Dhe a ka futbolist të tilë të cilët kanë dalë nga ky klub dhe tani luaj në klube shumë të mëdha dhe të njohura? Si ma e njohur është Taulant Seferi, që momentalisht bëngara në Zvicëm. A kemi edhe lojtarë tjerë që në kanë morë, për shemë i ka Vardari, ka Shkëndia, ka shumë të tjere, edhe kemi. Dhe sa me ndonë që ka talent të rinë nga të cilët natyrisht pritet shumë? Po, momentalisht në gjeneratet më tre kemi shumë talent që pritet, mirë po ato të qëllëm kohës edhe të shumë e se të shumë. Dhe unë do doja t'ju pyesja në lidhje me ushqimin, se dihet që një futbolist duhet të kujdeset shumë për ushqimin dhe çfarë han. Qëfar ushqimi duhet konsumuar? Pyetje shumë me vend, ushqimi është një ndër 3 faktorët ma kryesor për një sportist. Atë janë ushqimi, jeta e sportistit edhe vullneti i madhë
po mendel edhe talenta ti. Kështu që na nuk mund të lidhohemi sa i përket ushqimit, sepse kemi çështë gjenerata ose fëmijë që momentalisht të gjithë 90% lojtarëve të mirë nuk i kanë kushtet e mira. Mirë po, edhe përkundër saj na ato fëmijë janë shumë duke shkuar te para edhe mirë janë. Sa i përket ushqimit diet, tash është faza përgatitore, duhet shumë konsumoje ushqim të shëndosh, mish të zirë, patate, pemët edhe perimet pa tjetër duhet ti përdorat. Po, natyrisht, dhe cili do ishte edhe mesazhi juaj, sepse e pyeta më herët edhe zotrin Qena, cili do ishte mesazhi juaj për të gjithë të rinë, të cilët duan të merren jo vetëm me këtë sport, mirë po edhe me sportet tjera? Në qovë se një fmi nuk mirët me një sport, pa morë për si qëfar sportit, ashtë dëmi madhe edhe për fmiën edhe për prindin e fmiët. Se fmiu si fmi duhet prindit të angazhohet dikun në një sport, sepse pe shifni me teknologjinë e re, me këto elektronikat, fmit shumice janë bërë dhe shumë demele, shumë parazita, sepse na po kemi problem të këto pak matë më të shkenë, shumë po mirën me kompjuter, shumë po mirën me telefona, kështu që këtu përvjen pak ranë, a kjo me dëvërtet e ranë, por në qovë se donë të ketë një perspektivë, një ardhëmëri të mirë, një shëndet të mirë, duhet të mirët me sport, pa morë parasyse me qëfar sportit. Natyrisht. Qëfar janë duke bërë tani? Dash është përfundimi i treningut. Sikur që shfillon treningu ashtu edhe kryjnë, i kanë misterit fundit të ushtrimeve të shkurta edhe me këta kryjt treningi. Ta, projmë më afer atër dhe të shojmë se qëfar janë duke bërë. Që kja është përfundimi i treningu? Tani do të thotë vetëm vrapojnë. Ta është vrapojnë, e bojnë një zgjaqe në fund edhe treningu përsëllë është kryjnë. Në regullë në duat tani të intervistoj edhe ndo një nga lojtarët. Dhe këtu e kam një shok të klasës. Përshëndetje Alpaj. Si, a e mirë? Si, a e mirë? Mirë, falënderit shumë, a u lodhe? Po duhet ka pak më lodhe. Duhet. Si e, si po kalonë? Mirë. Je duke ushtruar vazhdimisht? Po, që shtia këna fillu pregaditjeve, pa dhe para asajna këna ushtru individualisht. Alpaj, unë e di sepse unë të kam pasur edhe shok klasë më herët dhe di më shumë rreth teje, mirë po na trego për të gjithë teleshikuesit. Sa vite merresh me sport? Që 12 vjetë luj futbol, luj për reprezentacionin unë në 19 Macedonijës, jam në Akademi të Macedonijës, luj në Milano, jemi në gjithë finale në Macedonijës, edhe besoj që edhe këna me morë edhe kupën në Macedonijës. Besoj. Dhe Alpaj, cili është ekipi ytë i preferuar për futbol? Të shojmë a ke ekipin e preferuar me kolegun tim Gentin atje në studio, i cili për nëndjek? Unë e Real Madrid. Unë e dhja. Dhe lojtari i preferuar? Për më borë shembul është Ronaldo, po lojtari më i mirë më do këtë është Messi. Messi? Messi është lojtari më i mirë, ama shembul për më borë është Ronaldo, se punon zhder. Dhe Alpaj, sa ko në ditë ti ushtron personalisht? Me ekipë në ushtrojmë 2 orë, maksimum 2 orë, po ka edhe fitness 1 orë, 3-4 orë në ditë, ma shumë. Dhe a je lodhur ndo njëherë nga kjo hobi? Normal, po për dashnijës besoj që nuk lona. Normal, ka lotësia, ma nuk e shprej lotësia. Se me zemër e punoj këtë po. Dhe për cilin ekip do dëshiroje që një ditë të luaje? Qëllimi është në Real, po ta shojmë, nuk di. Unë kam besim të ti, Alpaj, të uroj shumë suksese në vazhdim. Falim dhe shumë. Dhe këzumë që ta koma, sepse nuk të kam parë që sa. Rina! Po, Gentin? Pak më vonë do të kemi një tim me faktikisht për tifo grupet dhe do të kemi faktikisht do të flasim edhe për sa janë fer referët. A pe pytë? Sa janë fer referët? Po. A me ndonë që bëjnë ile? A me ndonë që anojnë? Këtu që ka mafë. A me ndonë që anojnë nga ekipet që janë më të forta? Edhe sa i dëmtojnë klubit? Shëndetje. Kë e kam afer, falimdiri që... Drilon, sa itin? Drilon. Së kallon, drilon. Mirë, po jo? A u lodhe? Po, duhet u lodhe nga pak. U lodhe. Nga pak, mirë, po besoj që këto ushtrime gjdo dit ke kondicion, mjaftë. Kena kondicion, i boj me dëshirë, kena vullnat për punë. Dhe që sa vite ushtron? Që 8 vite. 8 vite. Je ke qenë vazhdimisht pjesë e klubit Milano këtu nuk manu? Po, vazhdimisht isha pre nga femeri në klubin Milano dhe po aloj mirë këtu. Unë tani do të pyes një pyetje të cilën e kishte edhe kolegu im Genti. Qëfar me ndonë, sa janë referët fer?
a nojnë kështu në loj? Po kemi raste që anojnë nga ne, kemi raste që anojnë nga kundështari. Nga kundështari? Do me thënë jemi 50-50. Në regullë, Gentja, more përgjigjen. Mendon që ka raste ku anojnë? Unë a mendoj? Apo të gjojmë, Gentja? Unë mendoj? Unë e mora përgjigjen. Të kuptova. Okay. Rina! Dhe cili... Po, urna. Rina, apo na demonstron diçka? Unë të demonstroj diçka, unë tani do të kërkoj nga të tjerë të demonstrojnë diçka. Lutem. Barem e bën një vrapim edhe një shot. Okay, ose një penalti. Le të jetë një penalti nga ana jote. Po më duhet ta gjej portierin. Po e gjejmë një portier. A je portieri? Shiko Gente, çfarë rastie. E gjejmë një penalti, Rina. Ok, tani do e gjuajmë një penalti. Përshëndetje, kë ka mapër? Unë jam Adni Zeqim. Adni, si e? Mirë, ju? Mirë, falim deri të somë, si më ka gjanë? Mirë, super, është ushtrime, janë të mirë, në nësë zërë. Dhe, unë të do të pyesja, cili është klubi ju të preferuar? Klubi e mi preferuar është Bayern Munich. Dhe, ku do dëshiroje që të luaj aty në të ardhme? Po, në më, vetë në më. Sa lodhesh nga ushtrime? Jo shumë. Se e kondicionin e marë. E fituar kondicionin? Po. A mendon që është e leti jesh për tjerë? Jo, së është shumë e leti, jo. Ja. Së është shumë e leti, se gjdo ditë ka është një dhe mundimin është. Pra, mendon që është edhe një pjesë fështirë të jesh pra për tjerë? Po. Po, si thua tani ta gjuajmë një penalti? Ego. Ja, Genti, ta plotsova dëshirën. Jam duke të ta plotsuar dëshirën. Më nevojitet vetëm një top këtu afër. Rina! Se kam shumë ftohtë, urdhro Genti. Pyete, a është nojeri? A është nojeri kë? Me që e donë... A je nojeri? Po, po. Rina, ti ku shkim e qenë këtë? Tani Ronaldon dhe nojerin. Shkojmë dhe shojmë Ronaldon me nojerin. Rina, okay. Ekipa tjetër gol me shënu. A ma thuj nojerit mos me talëshu të lutem? Po, po thëtë kolegu im që të mos me alëshosh këtu lojen. Do me thënë t'jemi ferë. O Genti, po pse thua këtë gjë? Lutem, dush me shënu gol. I ki tri herë me gjujtë dhe gol dush me shënu, pasi që s'kime dhe shumë minuta, jemi tek fleshat. Ma shpejt, rinë, rinë. Okej, okay, okay, rinë. Genti, po pse... Mos! Dhe ja. Oh. Jemi fer, jemi fer. Jam tifoz i jotë, Rina. Tifoz jam. Prit. Rina, Rina. Pak atmosferë, Rina. Është portieri më mirë i generatës 2001, thot trejneri. Rina, ka ti jam. Rina, mikrofonin okay, e edikon. Në regull, do mund të ambash mikrofonin. Vetëm një sekund. Pa tjetër. Oh. Hajde, Rina. Hajde, Rina. Rina, mundësh. Mundësh. Munde! Edhe dy gjujtje i ki rinë ma shpet. Edhe dy gjujtje i ki. O Genti, këte e kisha nga emocionet. Po, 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 po. Vetëm kështu provë ishte. Kuptohet, kuptohet kjo. Hajde shkaj ma petë. Rina, o, Rina, kritë regjia është ka ti, Rina, kritë sytë i kimit e ti. Oooo, hajde Rina! Bravo! Ja, vre! A, për pak, për pak. E treta e vërteta. Edhe një e njëri. Po, ka për kraje, më e treta e vërteta, Rina. E treta e vërteta. Ok, e treta e vërteta. Hajde. Edhe sa i kemi të një flesha, regjia? 2 minuta i kemi të një flesha, Rin. Koncentrim, Rin, koncentrim, Rin. Ooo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 
më i mirë. Okej, okay, Genti e pranoj faktin që është portieri më i mirë. Erina! Dhe unë nuk të regova fat... s'pak atësit e mi asë të Ronaldos, mirë po gjithë me gjithë atë. Ke fat që s'kemi luj, s'kemi vë bast në ty, se s'kishmi po. Pranumë në televizion. Si do qoftë, Genti, sepse u lodha tani, nuk isha e nëzirë për atë arsye. Rina, jemi në fund, 7.00 është duke shënu ora. Faleminderit për zemërsisht që ishe, faktikisht që u lidhe live, me dorit nga ke dhuru një, faktikisht disa minuta, mjaftë të bukra nga KF Milano, unë në dëshiroj shumë sukses e ekipit, nërso e të shihemi
pak më vonë. Okej, okay, kalofshi mirë, Genti. Tong, tong. Tong, tong.